Kryeministria hapi dyert këtë të shtunë për kampionët e peshëngritjes që kanë ngritur lart flamurin shqiptar në kompeticionet europiane. Erkand Qerimaj dhe Daniel Godeli, si dhe atletja Luiza Gega, ishin të ftuarit e kreut të qeverisë Edi Rama, i cili u premtoi se koha kur ata protestonin para Kryeministrisë për të drejtat e tyre të munguara ka marrë fund një herë për gjithmonë. Unë jam modestisht krenar që sot kampionëve tanë nuk ju është dashur të rështohen për para Kryeministrisë për t'i përdorë medaljet e arritura me kaq shumë sakrifica, duke u shqyer me kaq shumë pasion një ëndër që në Shqipëri duket një çmenduri, si një pankartë për të thënë jemi dhe ne gjallë dhe mos na lini të vdesim bashkë me ëndrat tona, por janë këtu në vendin e nderit, Zot jo vetëm të fatit tyre, por edhe Zot të kësaj godine. Sporti ishte një nga shtyllat e programit të qeverisë së Rama. Peshëngritësve kreu i qeverisë dorëzoi projektin për një park olimpik që parashikon një palestër multifunksionale dhe ambiente të tjera në shërbim të sportistëve të peshëngritjes dhe jo vetëm, si dhe një qendër antidopingu. Ashtu si në fushat, Edi Rama, dikur sportist, sot kryeministër, rishpreu bindjen se një nga instrumentat më të domosdoshëm për ripërtëritjen e shoqërisë mbetet sporti. Kemi edhe në sloganin e aleancës tonë qytetit më shpejt për rilindjen e sportit.